Hej shok, mirë se vini në kanalin temin. Unë jam Avnor, po qapi ka zashtë kështu dhe një që jam Avnor edhe sot një video pak ma të shkurt. Veç tash e më thot faleminderit për krejt ata që e kanë shkruar #NdihmojaAvnor të Gamecast TV, që tash e sheni kush e ka shkruar tash që tash. It's the beginning and the end. It is abstract. I am the Leviathan. This starts with a violent end. Edhe tash të me thonë që të video shkani të Roni Channel. Edhe linkun e keni në description. Bon ja një subscribe, le t'i bon 1000 subscribe se po kam qep. Ai nuk më ka thonë me ja dhonë këtë shout out. Vet po kam qep me ja dhonë shout out, se o të i bo videot pak më të mira se atëherë. Edhe, amo, Inshallah ma jep Runi Channel fjallin që bën ma shumë video çdo ditë me bo video ose çdo dy ditë me bo video. Edhe me bo videot ma të kota, 3 minuta deri në 7 minuta le t'i bën videot ose 5 minuta le t'i bën videot. Lejani atina një subscribe, le t'i bën 1000 subscribe, më duket veç edhe 200 subscribe i vyni, shkon tepër fort. Unë e kum dasht normal me dhon pi 5000 subscribe shout out, po Tina Roni Channel kum dasht mi dhon shout outin se po kam qef mi bo gjithëqysh Roni Channel 1000 subscribe para vitit ri, edhe gëzohet ai pak edhe e gëzoj unë e dikon. Edhe shok e shkon tepër fort nëse ja shkruani edhe në video të fundit për Roni Channel #urime1000 subscribe, gati 1000 subscribe, #gati1000 subscribe, ja bëni shumë shumë faleminderit. Miru pofshim, deri tjetër herë, nëse kam marrë një video GTA, hajdni krejt online edhe këqër në video në fundit se e kum qit 10 ora online edhe se kanë po krejt. Edhe nëse kam marrë një video me GTA 5 keni me dik tu kish me Boba Dimer, thirret Boba Dimer kriminal, as di të qysh. Okej shok, miru pofshim, deri tjetër herë.